Ja ku kthem përsëri që ku është nderuar, jemi me Lautarin, jemi me Rapsodin dhe këngëtarin e shquar të komunitetit tonë këtu në Michigan, prek Shkreli. Tani jemi nga fundi i bisedës, edhe do të kisha dëshirë që të jepi një mesazh për brezat e rinj, pse jo dhe për prindrit e tyre, se si duhet të ruhet tradita shqiptare në familjet tona dhe veçanërisht për fëmijët që kanë talent për artin e për kulturën, pasi juve keni eksperiencën tuaj. Urdhëro zoti Prek, kamera është për ju. Një vend ku jetojmë jashtë atdheut, jashtë trojeve shqiptare, Amerika është një vend i bekuar që na lejon ne edhe ta në komëve tjera të ndryshme që janë këtu, për të vazhdojmë kulturën, traditën, identitetin tonë. Është shumë e rëndësishme e domosdoshme që të trashëgojmë. Unë jam prej familjes time brezi i funit që është i lindon në vendlindje, fëmija mi kanë le në Amerikë. Por pa marrë parasysh se ku lejnë, ja u ka lënë Zoti dijenin me ditë se kush janë, prej ka kanë ardhë, çfarë tradita shkanë, edhe për me i trashëgua sikur televizioni jëtë para 2 dekadësh, kur ke ardhë në Amerikë, keni fillua programin televizor shqiptar, për me aplecuar dëshirën shqiptarëve se televizioni shqiptar juaj, edhe jam shumë krenar për ty e për televizionin tuaj dhe për stafin tuaj, që ju jeni zani i komunitetit shqiptar. Kur u shikjojnë tjertë se ju keni punë edhe me kome tjera, bizneset e ndryshme, e shohin se kush janë shqiptarët në mes televizionit, në mes pasqyret që ja jep ti komunitetit. Ashtu, edhe brezi i ri, për mas që ka munohen a prind, me ja u përcjell fëmijëve, mos të pshasin. Vlerat janë kur je me tradita të parve që je manë. Nuk është puna se duhet me kenë shqiptar me tana mënyra jetet, se kanë ndryshuar gjithçka, duhet me jetë përparen, por duhet me ditë se e kem një origjinë që mos të humbin si tanë komet tjera. Këto janë të rëndësishme se çdo kom e ka atë origjinën e vet, çdo ke italiant, ke grek, ke shkijet, ke polak, gjerman, sa komet tjera, që nuk e kanë lëshua, që janë këto me shekuj shumë ma parë se në. Italianti ke këto qysh 15 shekull. Na jem një kom që i kena ardhë shumë vonë, kena ardhë mas gati shumë komeve tjera në këtë vend e me lëshua kulturën tonë, është një tragedi e madhe. Është një tragedi se me të vërtet gjaku nuk bëhet ujë, e me përcjella tradit në për këto vendet huaja që nifën me një identitet pastër. Kom jënë kime vite dhe na me pas atë pastërti me vlerat tona kombëtare. Shkollohen fëmija, të vazhdojnë sa ma nalt, por mos të harrojnë, se prej ka e ka në origjinën. Unë si malsuar prej Çakçirit e Xhyblec, na si e dim, e kanë lëshua malet ka herë, malsort. Ka edhe sot që kanë met në për ato vene kreshnike, por janë lullë në venet më të mira ekonomike, për me pas jetën pak më të lehtë, më të kollajt, për familje tyne, për ata dhe ke marrë në këtë vend, në këtë Amerikën e bukur, që na lejon edhe na jep drejta tona për t'i vazhdojmë ashtu për të mojmë identitetin tonë. Por kjo është i zjanë se tanë na qka jem këto jem mili i një thesit, si thojnë, kanë thanë fjallë të vjetra, malsort e kanë shprejat zjanë, pa marë parasysh aje prej Korçët,
a je prej shkrelit, a je prej rrugovet, në 4 anë të trojeve shqiptare na jemi një. E mos të harrojmë të bashkojmë atë forcë që e kemë me traditat tona e mos të humim. Ashtë kollaj me marë artin e kulturën e tjerve, por duket se i e sikur peshku pa ujë, e kur e lejon vetin me pshit, me identitet. Çka do vlera materiale që mund është me fitua për e saj zjan, fatkesisht, ke hum vlerat më të mëdha që janë në jetën tonë. Duhet një ata çka e kem trashëguar me breza se kush jem, të majmë, edhe të vazhdojmë e t'jem krenar. E di se shumë herë simboli që e bajnë me dorë është i zja bukur, por duhet me shkua ma nej se vetëm me simbol. Po shkoj shumë ma larg për kana historisë tonë. Jam i sigur se ti e maj pregatit se unë për histori, por për aq sa dije çka kom lexua, shkollën e kom kryer këtu në Amerikë, qysh fillore deri në fakultet. Fakultetin e kom vazhdua për tregun ekonomik, por çdo moment të lirshëm që kom pas kur ishëm në shkollë, kishëm sjef me lexua historinë e kombit shqiptar. Ishëm i pakënaqur se kontributet që ishin sorset e shkrimeve ose historianëve që kishin bërë aty dokumentime ishin të hujt. Me të vërtet ka vlerë kur shkruaj huj për ty i gjatë mirë, por fatkesisht nuk shishëm emra shqiptarëve për me thënë se kanë marrë pjesë ata sallata janë me shkencë, si komet tjera. Gani Vila me menua mirë kush jena kenë na, që shkojnë i lirëve, 100 vjet mas lindjes Krishtit, i lirt e kanë pas papën 100 vjet, me zës janë kanë persekutime të kristianëve në atë kohë, deri që kush më rrini mas ati, edhe tjerë sa janë kanë i lirë, kush më rrini për me lejua fen kristianizmit në botë, Konstantini Madh, që ishte dha i lirë. Dolën sa tjerë Justini. Tash, kur e kanë, ma mirë me thonë, e kanë lanë aq influencë, aq kanë nërëshua botën ata me histori që kanë lanë mrapan ata, që e kanë për cilë kanë trashëgua, prap shekuj tjerë, Gjergj Kastrioti. Shekuj tjerë masanej që kanë kalua duhet me vu në vëmendje se lufta vazhdon. E kjo luftë është që mos të humbim identitetin tonë. Të vazhdojmë. Muna tona, gjana që bajnë tanë komet tjera, muna me i vazhdua, me kënaqësi, me marë pjesë me tanë komet tjera, por të majmë identitetin tonë sa ma të pastër. Lahuta, Shiftelia, është edhe një vegël që nuk e dija për cilë kush, pos shqiptarit që e kom pa të i ra zjethit. Ban muzik me zjeth. Jem shumë një komb i aft. Por sa do të aft që jem, Gani Vila është i aft, Prekshkeli është i aft, por nuk punojnë bashkë me njëri tjetrin. Pra gjas kanë fitua. Në qoftë se bashkojmë forcen me punua bashkë me njëri tjetrin, gjanë nuk kemë. Nuk mundën nuk kemë të nësë mundësi mu barazua me tjerë shtete, me tjerë popull për kana e zhvillimit. Kjo është i gjatë që është i mesazh, mundohem me përcjell në përkang, por duket se kur u flas fëmijëve mi, vazhdoni shkollat, vazhdoni punën, 3 gjana kanë rëndësi për mua, u them fëmijëve në jetë. Zoti sjell familja edhe puna. Ti majsh ato gjana, e ke rrugën për smarit gjithmonë tanë jetën tuaj. Se
jeta e njerit, kanë thënë të moshmit, është si vesa para diellit. Del dielli, shkoj vesa. Ashtu është jeta që çka muna me kontribua që me lanë më rapan, se gjë nuk marrën me vetin. E unë si këngëtar, lahutar, rapsodist, mundohem me përcjell një kulturë shekullore. E dëshiroj që të majmë një traditë sa ma fort që e ka zënë identitetin tonë. Të vazhdojmë shkollat e nalta, të vazhdojmë bashkëpunime me tana komet e botës, të mërrim në pozicione të mëdha, por kur mos të harrojmë se prej ka kemë ardhur. Faleminderit, shikues të nderuar të televizionit shqiptar të Amerikës, ishim me Lautarin, rapsodin, këngëtarin Prekshkeli, i cili është edhe një familje e shkëlqyer dhe një patriot jashtëzakonisht i flakt. Të falenderoj Prek sepse të njoh prej vitesh edhe ndaj të ftova për një mesazh të cilin juve sollët mrekullueshëm, ndaj unë s'kam të bëj me koment pasi çdo shikues të shikoj atë veten e vet se si qëndron në lidhje me këto mesazhe që ju dhat. Falenderoj dhe shikuesit që ishin në këtë emision me neve. Mos u largoni, shikues të nderuar, pasi do të ndjekin edhe këngë të tjera të cilat Zoti Preki ka ato në YouTube, pra që janë këngë profesionale, dhe të shikojmë në emisionin tjetër me një artist tjetër të komunitetit tonë. Mirupafshim. Shumë faleminderit. Deshta me të falenderua në marrim. Ka mundësi, po? Po, urdhë. Mirë. Gani Vila, faleminderit prej tetë dhe bashkë punëtorë të stafit tuaj, televizionit shqiptar në Michigan. Unë jam i kënaqur kur e shoh se shqiptarët ecin përpara me biznese, me punë, e ti tash sa vjet me radhë të kontribua popullin shqiptar. Jam mirënjohës për respekt që më ke dhënë për me marrë pjesë në intervistë në televizionin tuaj. Falenderoj ty, stafin tuaj dhe të gjithë ndëgjuesit të këtij programi televizionit shqiptar. Faleminderit, Gani Vila. No, faleminderit. Unë isha i kënaqur, isha i privilegjuar që ju kisha në bisedë, bile televizorit tonë i shtruar një vlerë me prezencën tuaj sot, pasi ne së bashku do të vidita do të shkojmë, por vlera juaj në televizion do të jetë edhe në vitet që vinë edhe për brezat e rinj. Të falenderoj shumë, të falenderoj. Mirupafshim, shikues të nderuar.